Erdi momenti që të gjithë po e pristi me padurim që javën e kaluar. Fundi i historisë Emilianos Vogël që mbaj peng në përstane. I javën që shkoj, Emiliano u ribashkua më në fund me gjyshin e ti. Por me një her pas kësaj, marrim një telefonat nga i famshmi Gzim, i cili ende nuk po e ngulit në kokë që është ai i keq i kësaj historie. Ndjekim se çfarë kërkon Gzimi dhe përgjigjen nga ana jon. Kush të ka goditur? Si e ka emrin? Gzim. Po përse të godet? A shoj në qeti? Me çfarë të ka goditur, pronari? Me shkop. Sa vjet qeti? Unë 14. Na i po kërkon dhe një top rrjet teli. Jo, është po sësht, si duket atje e kishte goditur, kur erdi djali sut me lot. Çfarë tha? Sa që më goditi, me shkop, tha. Ku? Në pjesët e kërcinjve. Po çfarë bën Emiliano atje, si se kuptoj atje? Rri. Sa larga është? Ja, majin, që e majin sipër, është dy ore gjysë. Dy ore gjysë me kafsha, për në kamë? Kja shumë e turpshme të gjenjeni. Qëre ti, përse? Kja shumë e turpshme, sepse Emiliano... Kusht të njëta majtë turpshme për vete? Dhe nuk mund të shkoj një 14 vjeca në majtë malit për të qëndruar kohë. Po vetëm se së rej atje djali. Po këme kërej? Po ka shok. Dhe ri kotë për qef atje? Për qef. Për dy javë me radhë, ju kemi të reguar historinë e dhimshme të Emilianos, 14 vjeçari që shfrytëzoi për punë në malet e Delvinës. I miturin nga Balçi ishte dërguar atje prej 3 muajsh nga një person i cili quhej Gëzim, që hiqej si daja i tij. Po pse nuk të lën të shkosh? Nuk më lën. Çfarë të thon? Ti sot arrit me falgjezmon të mua sot ky pronari. Se se lën, se su levertisë ngelen pa punëtor, ka shumë e thjeshtë. Ta shfrytëzojnë, ta mbajnë që u duhet për punë. Për t'ju rifreskuar historinë, Emiliano mbaje si sklav pune për shkak të një marrëveshje të bërë mes dy personave me emër të njëjtë, Gëzim. I pari është personi që ja kemi prezantuar, ndërsa Gëzimi i dytë është personi i cili përveç se e ka lënë të miturin si sklav puna, shfrytëzon dhe motrën e tij 15 vjeçare. Jo vetëm për punë, por edhe në një marrëdhënie të dyshimt, ende të paverifikuar. Sa vjeç e ke motrën? 15 për 16. Me kë jeton? Me mamin e me gjyshin. Kush është Gëzimi? Është njeri nga Pepelena me origjinë. Motra ime punon dhe vetëm për Gëzimin. Dhe punon dhe për familje. Ja jep të lekët Gëzimit? Po, sa aji kërtonon të ata. Qëfar i thosht ta? Se non dhe jo të vrasë, jo të tekstu Gëzimi. Motra time e të ashuron. Duke marë parasysh thirrjen për ndihmën e Emilianos, ne u dhëtuam drejt Sarandës, ku pasi bëm denoncimin në polici, u nisëm drejt staneve për të gjetur të miturin. Në fillim, u përballëm me dhunuesin e të miturit, që na mohon gjithçka në lidhje me historinë e denoncuar. Ku ndodhet Emiliano tani? Është në mal. Po çfarë bën atje? Rri. Rri në mal? E. Dhe pastaj zbret dhe rri këtu tek ju? E. Më thënë nuk punon në mal. Ç'punë do bëj në mal? Por qëllimi ynë kryesor ishte gjetja e 14 vjeçarit, prandaj agjentët e policisë nisën kërkimet në gjithë zonën përreth. Kështë atje? Jo, jo. Mi trajnë e shumë e cëllitme. Pas më shumë se 6 orë kërkimesh, më në fund, agentet e policisë arritën të gjejnë Emilianon, për të asilë më pas tek ferma, ku bashkë me ne po e prisin gjyshe dhe xhaxhaj. Ky takim emocionues pas shumë muajsh, do të shënonte edhe kthesën e madhe në jetën e të voglit. Tako. Mërzit tani, Emiliano, rri i qetë, fare. Më s'ke frikë për asë gja. A të premtova, nuk do kesh frikë për asë një gja. Do kujdesem vetë, da qojnë shkollë, edhe atje ku kam pronë në leva, nuk do t'ja japë djalit masë, t'ja japë atia. Ka ullinje, ka pem të tjera, ka shdo gje. Pas një ditët të gjatë, të lodhshme, plot me të papritura, por me një fund vërtet të lumtur për të gjithë, misioni ynë është mbyllur. Duhet ishte ky fundi i lumtur i kësaj historie, por fatkeqësisht gjërat nuk shkuan krejt kështu. Lediona për sëndet e ka ardhur policia e Ballçit ku mori gjyshin, xhaxhajin dhe Emilianon shkuan në komisariat. Të lutem hajde sa më parë të shpëtojmë Emilianon, se është dhe Gëzim sinja. Nuk mund të humbim as pak kohë, prandaj nisëmi me urgjencë drejt Ballçit. Gjatë gjithë rrugës kërkojmë të vijemi në kontakt me xhaxhajin e Emilianos, por nuk arrim dot të kemi asnjë informacion. Abonenti i huaj i kontuar, është i pa disponueshëm.
Na friksoni dhe se i vogri do të rikthehet edhe një herë në Delvin nga gëzimsina, personi përgjegjës për këtë situatë. Më në fund, na vjen kjo telefonat e regjistruar nga e cila kujtojmë se situata nuk është shqetësuar as pak për 14 vjeçarin. Jam se policia Emiliano Hajdeshti, tani, jam e mamin, i zara, zimi. O të jenë tipi makina si të gjinojnë dhe tjenë. Me policinë dhe hajde. Se? E dojë me policit i hajde. Me policinë hajde. Por gjithashtu kuptojmë se sa të komplikuara janë gjërat në familjen e Emilianos. Na fali gjazit. Alo. O, po të da njëse qunin e gjazit. Ku jeti? Ja, unë ku janë në bashkë. Kush të dërgojdu? Unë janë me gjithë mamin. Po tjetër? Eshtë që bjerën qimi të gëzimi. Edhe gëzimi? Pa bjerën që i ka të gëzimi të flasin? Alo, alo. Kush jeti? Gëzimi jam, gëzimi nështi. Qa gëzimi je? Gëzim, sinaj. Ku jeti? U këtu të tere kom qera të të. Kush të thirri aty ty? Kush të thirri? Kush më thirri? Po e rrima e lindare vla shkavoj për qunin a e... Po që lidhje ke me një fëmiti? Po jam krushku i besnikut. Fëmi ke? Kam 4 fëmi. E ke shi e rrar qunin të pronali dit? Kam rrar qunin të pronali? Po. Po, foli që ke shturur a goja i puta një problem që, po ty problem që, ti ke që vëtja o ty problem? Pra, kur një imi të flet shturur, mund të ishë një diplomba se edukohet. Mund të qëlloni edhe fëmijët e botës, pa problem. Kështu thot gëzimi. Qysh i qove të dy fëmijët atje? Ne vajtë për punë të tre atje. Ai na mashtoi kanë 110 dop, ai kishte 200 dop. A mund të çohet 1000 oren çoban majt të malit? Vajta vetë, nuk i mora un ata ja hanga un gjakun, se s'ha un do të gjakun atje. Pronari e tha në sy tent. Ik merë qupë tha se përdhënon. Kush e pronarën e natal? Kush ishte ai pronarë? Që serdi ta deklaronje në Sarandë ku ai më tha mua? Po ku do vijan Sarandë? Unë me zi gjitha 35 mil e do t'i pi a mund? Ata degenerua në ata kriminellet për ata qamët e Sarandës? Dë gjoj që a thot Emilianua? E ka përdhënuar tha? Akusa ndë e këti personi me emrin Gëzim Sinaj janë konkrete. Jo vetëm nga 14 vjeçari, por edhe nga personat e tjerë të cilë ngulin këmë për abuzimin e ti me motrën e Emilianos. Edhe ajo minorena. Ndërkohë kemi bëritu për para komisaratit të Balçit dhe përballemi me nënën e Emilianos, e cila e befasuar nga prania jon, nisë justifikohet për gjithë çfarë ka ndodhur me djalin e saj. Ku ka qenë Emiliano këto kohë? Ju keni që ndjeni? Kam ka ndjeni që vajtë në Sarandë, në punë. Kush e qojat? E qovi i Gëzim Sina. Kush është Gëzim Sina sepse e dëgjojmë shpesh? Gëzim Sina është një miku i mamit tim. Po çfarë lidhje ka ai me Emilianon? Ky i mori për punë mbyjsi, edhe vajzën time, edhe Emilianon. Sa vjeç është Emiliano dhe vajza juaj? Goca 15, 14, më falë se po më ngatrohet gojën emocionin në stres, në Emiliano. Emiliano kur i mbush 14 vjeç? Në janar. Ndërkohë që është akoma 13. Po. Unë nuk doja që ta linja si nën, për arsye që ai s'kishin mbushur moshën asnjëri. Ja ka marrë me zor? Nuk e mori me zor, e mor i thashun e merre. Gruaja është konfuze dhe shpesh e pasakt në atë çfarë thot. Kjo na bën të mendojmë se edhe ajo është e përfshirë në shfrytëzimin e të miturit. Unë e dija për brenda në Sarandë, nuk e dija për majet malit. E dini që Emiliano është dhunuar nga pronari ku ai punonte? Unë nuk e kam ditur. Un tani e mora vesh. Lekët e Emilianos si merrte gëzimi? Nuk e di unë, s'ka marrë lekë, a ka marrë, s'ka marrë, unë nuk e di. Ju keni marrë lekët e Emilianos? 100.000 lekë. Ku shkonin lekët e Emilianos? Emiliano thotë unë s'kam mbajtur asnjë lekë, ja kam dërguar mamit. 100.000 lekë. Të tjerat i ka marrë gëzimi? Nuk e di, s'ka sjell me djalit tjera, vetëm 100.000 lekë. Si sillte lekët e Emilianos? Gëzimi pati sjell me shoferin e autobusit. Duke qarë që nëna Emilianos është manipuluar nga Gëzim Sinaj, aq sa mohon çdo gjë që lidhet me emrin e tij. Po ashtu, nga biseda me gruan kuptojmë se ky person është i aftë të mbajë në kontroll një familje të tërë. Dhe për më tepër, të shfrytëzoj fëmijët e mitur. A keni frikë se Gëzim Sina abuzon me vajzën tuaj? Nuk e di, zbesaj. Si cilët me juaj? A i sillet shumë mirë. Sa vjeç është ai? Po nuk e di, nuk e kam pitur as na vjeç. Afërsisht? Afërsisht mund tjetë tek 50 sa, tek... Nuk e di që të themë, se... E takoni qdo ditë? Gëzimin? Po, si. Kush e ka bërë denoncimin këtu në bashkë? Kush e ka bërë? Unë erdha kështu me gëzimin edhe me vajzën tani. Keni bërë denoncim ju personalisht? Po. Pse bë denoncimin që ju kanë marrë djalin për çfarë? Po që ka ardhur djalin e ballë, që morën vesh në Dukas, në ajo për të takuar, për ta marrë. Dhe pas kësaj, vijon sërish me deklarata konfuza. Zonj, pse duhet ta bëni me polici dhe nuk shkoni tek gjyshi dhe xhaxhaj për t'i falendëruar që ta shpëtuan djalin? Për t'i falendëruar nuk e di dhe unë, nuk e di se ne erdhëm në polici, an linin as na linin për të vajtur në Dukas.
Ndërsa flasim me nënën, mësojmë se Gëzim Sinaj është brenda komisariatit të Ballqit, duke bërë denoncimin ndaj xhaxhajtë të miturit. Me qëllimin e vetëm për ta rimarrë Emilianon dhe për ta dërguar sërish në punë. Ndërkohë, pak metra më tej, nëna dhe motra e të miturit kanë nisur një debat me syra. Argumenti vetëm i bisedës është mundësia e marrjes së Emilianos në shtëpinë e tyre. Çeni dalni aty. Dalni aty. Shkote më radial, do isha atje më avokatën e Sarandës. Unë pas gjenin se djali ishë mbaruar, eh? Ishë tharë djali. Edhe muri Leonardi, eh? Ishë Leonardi. Nuk vënon shumë. Në derën e komisariatit, shfaqet e ai, dora vetë. Gëzim, Sinaj. Ju jeni Daja i Emiliano? Unë jam farefisi tyre. Daja i thonë kur ju jeni vllaj i mamit... Jo, jam vllaj i mamit, se njohi njështë në gjallit. Jam moshatar. Përse jeni prezentuar si Daja e Emilianos? Daja më thrisin fëmit muaj. Edhe? Dajo. Çfarë lidhje keni me Gëzim Gjinin ju? Se e ke çuar Emiliano? Vetëm për punë të ke qenë vllaj. Po Emiliano është 13 vjeç. Na ekonomia do. Po lekët e Emilianos i ke marr ti? Jo, unë përveç se kanë ngrëna mua lekë, unë si kam ngrënë një gjysmë lekë fëmijëve. Po Gëzim Gjini ka thënë që lekët e Emilianos, rrogun e Emilianos vinte me Gëzim Sina dhe ja çonte nënës së tij. Ju nuk jeni askush për Emilianon. Ju nuk duhet ta çoni atje për të punuar sepse dënoheni me ligj për të miturin. Po e jam më madha mua me gjithë gjyshen e tij. E jam, a tha që nuk ja kam dhënë unë, ka çuar Gëzim Sina pak më parë. Nuk ma dhe mua që... Ka qëvar mami dhe unë e qova në kështë në halli. Po në halli. Zonë, ju pak më parë më thate që ma kam bërë kocë ka lëkur djalin dhe fajtor është Gëzim Sinaj që ka qëvar atje. Që e qovi, po, pse ma la atje, po. Në një moment, të dy bjen dhe akord si me komandë. Por, pas pak qasesh, nëna Emiliano se dreton gishtin tek miku i saj. Pavarësisht kundërshtimit të momentit, në sërët e gruas dalohet pas siguria dhe frika. A i donë të vinte të nëna e ti dhe nuk kishte si të vinte që nga Saranda në... Ma hoqin mëj, mëtë ma hoqin që ma qonë me delet e lartë, ma hoqin që në ta me mashtrim, me atë mashtrimit. Qëfar mashtrim? Fatosi, Fatosini, është punojnë që policie në Saranda. E kujtoni këtë emër? Është djali policë i Gëzim Gjinit, fermieri dhunues Emilianos, i cili po akuzohet për shfrytëzim dhe skllavërim të miturit. Po ja kujtojmë me këtë regjistrim përpara komisariatit të Sarandës, i cili së bashku me vllajën e tij ka kërcënuar xhaxhajin e Emilianos. I ta marroj mua vetë pas si duash, se neve na habet barku as për djalin këtë, as për djalin asnjëri. Po pra. Ti shrauna, a neve? Po pra. Ë? Po. Ai do mua vetë apo ta bëj tani? Ti ku sol zinjeri ti? Çka na tregon tani? Ke pse bën presion? Po çfarë presioni bëj ti? U do të jesh presion, do të bëj presion. Tani do bëj mua vetë mos bëj mua vetë. Ne do të rrugosh zinjeri, ta djalin ajo që do të vi merë. Ti fshoja më ditë djalin tash. Do më bësh foto mua atë që do të marr djalin. Se po smutë një foto pasaj do të çitë në mirë. Ka thënë duhet të ikin urgjenti. Ka dhënë djalin tia? Po, ka dhënë. Po djalin ka psikologu, kush të pjerë tia dhe shkuat i këtë jetë. Legen, e jure këta njështë mbarë muarë. Në pjerë foto. A i që i soli? Ta vita mari. E që një atë jenë polici, o dhe të kë minore e ku vete? Berë të gazetarë, po je ku edhe i këmë rëvajzë. Por përpara se ku person të rikthehet në komisariat, për të dhënë dëshminë e tij lidhur me akuzat që i bëhen, kemi edhe diçka tjetër. Ku e keni punësuar motrën e Emilianës? Me i ferëm lopë shatje, që banë me lopë? Rri atje me ty? Po, atje punon bashkë. Farë lidhje keni me vajzën e Majlindës? Ja me gjaku i nënës. E kujt nëna? I nënës time. Emiliano ka deklaruar tani në polici që ju keni abuzuar seksualisht me motrën e ti. Unë kam fëmi, kalu e fëmisë, së tërmbes. Ka thënë Emiliano dhe të gjithë ata pronarë që kanë qënë atje që të Gëzim Gjini dhe fëmijët e ti, kudo është emri juaj, Gëzim Sina. Sklavërimi Emilianos në malet e Delvinës, dhunë fizike, përfitimi lekëve të fituara me aq mund nga imituri dhe më rënda, akuza për prudhunim të motrës së ti vetëm 15 vjeç. Me njëherë pas kësaj bisede, Gëzim Sina ju prangos brenda ambjenteve të komisariatit të Mallakastrës nën akuzën kryerja e marrëdhënieve seksuale me të mitur. Asnjë akuzë tjetër. Shfrytëzimi për punë i Emilianos dhe dhuna ndaj tij nuk janë të dhëna të mjaftueshme për të hapur një hetim, të paktën për momentin. Ndërsa për Gëzim Gjinin, prokuroria e Sarandës ka nisur një hetim me akuzën keqtrajtimi të miturit. I mituri është një person krejt tjetër nga ai që gjetëm në malet e Delvinës, më i qetë, i qeshur dhe me ngrohtësinë e familjes për rreth. Si je tani? Mirë. Si është jeta këtu? Shumë mirë. Ke shkuar në shkollë? Po. Ndihesh mirë? Po.
Çfarë klase e Emiliano? E 6. U bë gjithajo luftë e madhe për ta marrë Emilianon atje ku ishte dhe për të nisur një jetë të bukur dhe të re bashkë me ju. Po patjetër. Bëm të pamundur, fal ndihmës tuaj që na ndihmuat, e morëm, e kemi mirë, e çuam në shkollë të edukohet. Ashtu si që takon Emilianos dhe moshës së ti. Po, po, se minoren. Emiliano tashmë ka nisur një jetë të re, larg greve të zezat të së kaluarës, dhe pa patur frikën se diku më tej e prit gëzimi i radhës për t'i bërë keq, dhe ne na mbetet vetëm t'i urojmë shumë fat. Emiliano, suksese në shkollë dhe taksirat nuk do më shoshme. Mirë. Më mirë. Që pa mëshin nga rastet ku policia i është përgjigjur rrufe thirrjes gazetarëve tan për të ndërhyrë aty ku është shkelur ligji. Në përditshmën tonë ne shohim një Shqipëri të mirë, por edhe një Shqipëri të keqe. Jemi të rrethuar nga shqiptarë zemër mirë dhe zemër bardhë, por ka dhe shqiptarë smirzi. Në këtë dualitet ka dhe politika shumë të mira që janë shumë të pakta dhe ka politika të këqija që janë më të shumta në numër. Shqipëria ka dhe dy fytyra të policisë, policia e mirë dhe policia e keqe. Ka polici që ti merr telefon në 2 natës e vinë me vrap për të kapur keqbërësit. Ka dhe nga ata që ti merr telefon dhe ata marrin dikë tjetër dhe pyesin: "A të shkoj këtu vendi apo jo?" Ka polici që han drurë e gurë nga protestuesit edhe pse mendoj njësoj si ata, ndërkohë që ka të tjerë që han Aragosta me disa njerëz të cilët i kanë shkaktuar këto protesta. Ka polici të ndershëm që vënë jetën në rrezik për të kapur kriminalët, sigurisht ka polici që sillen si kriminal ndaj qytetarëve të ndershëm. Në këtë vend ka polici që shkojnë në shtëpi me biçikletë, sikurse ka dhe nga ata që bredhin me 4x4. Ka polici që u mbaron rroga që javën e parë të muajit, ashtu siç ka dhe polici që u duhen muaj të tërë për të mbaruar rroga një muaj. Çdo ditë ne shohim dy fytyra të policisë. Që Shqipëria e mirë ta mund Shqipërinë e keqe, ne duhet që politika dhe ne si shoqëri të përkrajmë policët e ndershëm dhe të mos heshtim ndaj atyre që shkelin ligjin. Dhe unë jam i bindur që policia e mirë një dit do të zhduk fytyrën e policisë keqe. Respekte për punën tuaj, kaq të vështirë.